Përshëndetje vajza, sot do t'ju tregoj se si mund të arrini këtë look të cilin e kam krijuar për sonte për natën e vitit të ri. Së pari përfilloj me aplikimin e pudrës së lëngët. Tani po vazhdoj me aplikimin e korektorit. Korektorin e aplikojmë për fundin e syve në formë të trekëndshit. Në majet të hundës, të mjekrës, të buzës edhe në bandë. Pas aplikimit të pudrave të lëngshme, tani po vazhdoj me aplikimin e pudrave të fata. Që grimi të qëndroj gjatë gjithë natës pa lëvizur. Tash po vazhdoj me aplikimin e hijeve për sy. Tani po bëj aplikimin e hijeve për sy, hijeve mat. Nuanca që po përdore janë ngjyrat e të kaftës. Pas aplikimit të hijeve mat, që me bu këtë look sa ma festiv, do të aplikoj një hije e cila është me shkëlqim. Nëse dëshironi që xixat të ngjiten mirë në çepallën tuaj, atëherë mundeni së pari me apliku një shkëlqyes buzësh në këtë pjesën këtu dhe pastaj t'i vendosni xixat. Tash po vazhdoj me syrin tjetër. Tani do të bëj aplikimin e alajnerit, mirë po do të bëj një vi shumë të holë. Tani po e bëj theksimin e vetullave. Tani do të aplikoj pakës highlighter në mundë. Tash do të bëj aplikimin e buzëkuqet. Ndërsa për fund do të aplikoj një shkëlqim të buzëve.